i braktisur nga të gjithë, pa shtëpi dhe i semur. Kjo është historia e Bardhok Gegës, i cili prej më shumë se 2 vitesh rendet rrugëve të Shqipërisë në kërkim të një strehe. 75-vjeçari nga Mirdita thotë se është nxjerr nga azili të moshuarve në Tiranë që prej vitit 2018 e që prej asaj kohe ka ngelur në mes të katër rrugëve pa mundur të gjejë zgjidhje. Rruga është, do të them, janë 2 vjet e gjys. 2 vjet e gjys janë rruga. I detaj, pa një fat, një fat ditë, ka të njerë kam shkuat për një herë në kalvaj, pëse më bësëm prënë në azili. Deri diku që afruem e më prënua i, po prap se prap telefonata ka Tirana, ma se veri sa është terrorist. Po thash shërë terrorin, për së ti, ku ku bëhe terror, u zdisë që terrori. Thot, mbaba? Prej e të kam shkuar në Berat. Në Berat, jo se jo në Stimlir, po në Berat ishin edhe i laqet ishin me lek. U së shumë asin lek gjep, së shumë të mërshëm i laqet. Pra prej asaj kohë, bërë tre vjetur, nuk jam i kurum, as me për spunit gjithse, as për kolerë, as për as gjo, së më kam i ku, as më kam vizitu doktor, vetëm të shpes ditë këtu, në Rëshen. I moshuari, i cili prej javësh, po qëndron në qytetin e Rëshenit, kërkon që të gjendet një vend strehim dhe t'i ofrohet shërbim shëndetësor. Bardhok Gega shefje një herë 3 ditë e ke e një latë, as në regjistrin e bashkisë. Asë një herë nuk pret të kryetari. Asë një herë se më ka prit, asë një herë më ka rëthëm që nuk pret të Bardhok. Në vjen kesh për të ju thurë ato bajzat. Në vjen kesh. Më shkua të baj për në rrasash. Unë të ashti kërkoj njerë të mjekohen, të kontrolohem njerë. Që në, kontroluj të drejtë të time prej asaj dite që më kanë nxjerë nga azili, e më ditët sotës të më paguhet pensioni, të më paguhet vujtja. Dhe unë më të padër kërkoj atë që zbatohet ligji për këta njerës që nuk e zbatohet ligji. Kërkoj një vend më ufërru? Pa tjetër. Pa tjetër një vend, 2 metra, po një vend tjetër i të kemë kërvatin. Apeli këtij 75-vjeçari shkon për të gjithë ata institucione shtetërore apo organizata të ndryshme që kanë mundësi të vinë në ndihmë.